Plot 104 karrige u vendosën në oborin e gjimnazit Frank Bardhi në Mitrovicën e Jugut. Për në to nuk ol asnjë person. Në vend të kësaj u vendosin lule dhe emrat e atyre fati të cilëve nuk dihet as pas 27 viteve. Në këtë formë të mërkurën, Mitrovica e Jugut i përkujtoi 104 të pagjeturit nga kjo komunë. Sot ne nuk kërkojmë mëshirë, ne kërkojmë drejtësi, ne kërkojmë të vërtetën. Kjo është çështje humane, një plagë që nuk duhet të politizohet, sepse dhimbja nuk ka përkatësi, ajo është e përbashkët. Do vazhdojmë të kërkojmë, të flasim, të qëndrojmë pranë njëri tjetrit deri në zbardhjen e fatit të pagjetonëve, sepse pa drejtësi nuk ka paqe të plot, pa të vërtetën nuk ka qetësi për shpirtin. E i pari i qytetit sa se përkujtimi të pagjeturve mbetet obligim. E minimumi që ne mund të bëjmë, e që është detyrë edhe njerëzore, edhe morale, edhe institucionale, është që këto vazhdimisht këta persona t'i kujtojmë në mënyrë që mos të lejojmë që t'na kap harresa kolektive për gjithë mundin sakrificën, po edhe gjakun e derdhën për lirinë e Mitrovicës edhe të Kosovës. Të pranishëm në këtë ngjarje ishin edhe nga Komisioni Qeveritar për Personat e Zhdukur. Kryetari i këtij komisioni kërkoi angazhim më të madh nga bashkësia ndërkombëtare. Ndjejmë për obligim që bashkohemi me dhimbjen e familjeve, por edhe me thirrjen dhe apelin e familjeve për bashkësinë ndërkombëtare që të shtojnë presionin ndaj palës serbe për që më bashkëpunuese në këtë proces, kuptimin e ofrimit dhëna nga arkivat e tyre dhe në kuptimin e ofrimit dhe lejimit të qasjes plot, o në arkiva po në lokacione tani më të shënuara në territorin e Serbisë. Pjesë e këtij aktiviteti ishin edhe nxënësit e gjimnazit Frank Bardhi. Ndërsa nga këto u marshua drejt kësaj shtëpie në lagjën e bosnjakëve ku u masakruan 23 shqiptar nga forcat serbe.